Në Itali, forcat policore të antiterrorit shkatruan një rjet neonazist të quajtur Ujku, i cili kishte planifikuar sulmin ndaj kryeministres Giorgia Meloni. Ky grup kishte bazën në Bologna, por arrestimi u bë në të gjithë vendin, duke vënë në pranë nga 12 persona, të cilët tashmë akuzohen për aktivitet terrorizmi, propagandë, nxitje të dhunës për shkak të racës, diskriminimit dhe posedim të armëve. Grupi përkufizon nga hetuesit në një shënim si një qelizë vërtet e organizuar, tashmë në fazën operacionale dhe e aftë për të kryer sulme, edhe me teknikat e përdorura nga tash të quajturit ujqër të vetmuar. Hetimet kanë treguar se celula neonaziste kishte përgatitur sulme të rënda ndaj Melonit dhe një ekonomisti nga Forumi Ekonomik Botror. Grupi neonazist dhe supremacist zhvillonte aktivitetin e propagandës dhe rekrutimin e burrave e grave të reja, gati për revolucion përmes grupeve në Telegram të ashtu quajtura We Are World Division Discussions dhe New Dawn Movement. Hetimi nisi nga fletushka që autoritetet i gjetën në vitin 2022 të shpërndarën në të gjithë territorin e Emilia-Romanjas, të përcaktuara nga militantët si eksploziv, që përshkruanin imazhin e një njeriu me të ashtu quajturën maskën kafk dhe të armatosur me simbolin nazist të diellit të zi dhe citimin ekstremist të djathtë francez Dominique Vene, i cili ka kuptimin se asgjë nuk do të arrijë derisa farat e regjeral të çrënjosen deri në rrënjë.